Gjykata kushtetuese ka zhvilluar seancën e parë ku ka marrë në shqyrtim paditët e pozituara nga disa grupe interesi për shfuqizimin e pjesëshëm të ligjit për tatimin mbi të ardhurat në nenet që lidhen me taksimin e profesioneve të lira. Në mbledhjen e parë është shqyrtuar padia e Partisë Demokratike e Institutit të Kontabilistëve të Miratuar, Institutit të Ekspertëve Kontabël të Autorizuar dhe dhomës së Avokatisë së Shqipërisë në një seancë plenare publike, ku janë bërë prezente problematikat që sjell zbatimi i këtij ligji për këto kategori, diskriminimi në raport me subjektet e tjera, si dhe shkërkuarve të tjera shpenzullimi i tij deri në shqyrtimin e plotë të kërkesave. Tatimi i trurit i cili godet shtresën e mesme, duke krijuar njëkohësisht edhe një diskriminim, por nga ana tjetër duke shtuar dhe një efekt bumerang, duke krijuar biznese skema me shpenzime fiktive, të cilat do të përpiqen që të shmangin faturimet, do të ketë efekt të kundërt të asaj që ka politika qeveritare. Çon edhe në diskriminim. Ligji 9901 rregullon organizimin e biznesit tregtar dhe shoqërisë tregtare dhe në kategorinë e tregtarit hyn të gjithë personat fizik, pavarësisht aktivitetit tyre. Si pasoj, profesionistët e lirë janë kategorizuar ndryshe nga gjithë personat tjerë fizik të klasifikuar në këtë ligj dhe bien ndesh edhe me ligjin e përgjithshëm, duke e bërë ligjin e tatimeve të prevalojë mbi një ligj i cili rregullon këto profesione. Disa prej vetëpunësuarve që ofrojnë shërbime profesionale të mbyllin aktivitetin e tyre, që përbën, po të marrim shifrën totale të profesionistëve të lirë, rreth 1/3 e tyre. Unë po diskriminohem vetëm se jam avokat, po të mos isha avokat, do isha një lloj në trajtimin e ligjit. Së dyti, në qoftë se u ti referohemi kategorizimit kur thoni për të përjashtohen të vetëpunësuarit dhe entitetet. Pra, me këtë rasim, nuk i një diskriminuar vetëm të vetëpunësuarit, nuk i një diskriminuar edhe shoqërit tregtare. Jemi në datën 18 qershor, sot, brënda datës 30 qershor, të gjithë tatim paguësit që janë pjesë e këtij regjimi duhet të paguajnë kostet e parapagimit të tatimit mbi të ardhurat. Ne mendojmë që pezullimi duhet të ose gjykata duhet të urdhërojë pezullimin e këtyre dispozitave në mënyrë që të ketë kohë për shqyrtimin në themel të kërkesave tona. Profesionistët e lirë mendojnë se pika kyçe ku ligji bie ndesh me kushtetutën është diskriminimi që u bëhet në raport me bizneset e tjera të vogla, të cilat janë të përjashtuara nga tatimi deri në vitin 2029.